Një personazh silni sa golli, është e pamundur të mos vihet re, jo vetëm për karakterin e saj të veçantë, por edhe për poezitë apo artikujt kulturor që të bëjnë për vete më njëherë duke të ndezur kuriozitetin për të pyetur. Cila është kjo vajzë? Ajo aktualisht është duke promovuar në kanalin e YouTube në Top Channel emisionin Fshatrat e Shqipërisë, prej ku në fokus janë potencialet e secilit fshat, natyrës, turizmit dhe agroturizmit. Por Ilnisa ndërvit është mike edhe shumë personazheve të njohur, kjo për talentin që e spikat dhe natyrën aq solare që sot ka vendosur ta ndaj edhe me ne duke treguar të dhëna edhe nga puna, si edhe nga ekrani, ashtu edhe për jetën e saj për tejti. Përshëndetje miq të Bob Culture. Në rubrikën time për këtë javë vjen një vajzë e mrekullueshme. Në fakt është fytyra më re. Nuk më lën as të prezantoj. Është fytyra më re e kujt? E ekranit të Top Channel. Po për çfarë? Për mrekullira. Për fshatrave shqiptar, apo jo? Po prandaj dhe intervistën e sotme po e bëjmë kështu në natyrë. Do ikësh përsëri. Okej. Okay. Atëherë për këtë javë në rubrikën time është Ilnisa Agolli. Mbesa e drejtoro Agollit, unë dua ta them këtë sepse kjo është një gjë shumë e rëndësishme për ty. Dua ta them që Ilnisa është fytyra më e re e ekranit të Top Channel me emisionin, me programin e saj tek e diell. Pjesa e saj bëhet më së shumti rreth fshatrave shqiptar. Gjithashtu tashmë kjo pjesë është edhe në YouTube. Çdo të hënë në orën 6, mos gaboj, apo jo, dhe është pak më e zgjeruar se sa pjesa programacionit në e diell. Si ndihesh Ilnisa? Në për Shqipëri, sa në malë, sa në detë? Po, detin e kam prekur shumë pak për momentin, po shumë interesant ky program i cili fokusohet tek një pjesë pothuajse e panjohur, tek turizmi rural, i cili ka në fokus rrugët, infrastrukturën, gjithçka që ka lidhje me promovimin. Ne kemi një turizëm të jashtëzakonshëm dhe jam shumë e lumtur që pjesa e 100 fshatrave, apo e fshatrave shqiptar, mu besua mua, me qënë se mund të jem edhe vajzë pak nature lover, e shikoj pak edhe në sensin letrar dhe poetik, të gjithë këtë gjë që unë po mundohem të bëj me shumë dëshuri. A ka qënë e vështirë për të realizimi e rubrikave në mrekullit e fshatrave shqiptare? Në fakt, në fillim, u ambientova pak me terrenin, nuk e njeh shumë mirë terrenin. E mbaj mend, puntatën e parë kam qenë në majt të Kalasë Kaninës dhe kur ngrita kokën lart, për herë të parë pata mundësinë të shikoj aq afër një shqiponj. Po, dhe ishte një sken kur u bëja stand-upin që flokët më mirë të era mi përplasten në gjithë tiparet e portretit dhe më ngushëllonte vetëm fakti dhe thoja Ilnisa, mendo shqiponjën. Po. Ilnisa, më thuaj, çfarë donti të prekësh tek njerëzit me rubrikën tënde mrekullitë e fshatrave shqiptare? Deri ku don të arrish? Dua të arrij në çdo shtëpi. Më pëlqen shumë mënyra përveç e asaj çka ne mund të pasqyrojmë si komb dhe vlerat që ne kemi me një trashëgimi kulturore që është në majat më të larta, këta njerëz që jetojnë kaq larg kryes qytetit janë njerëz mrekullueshëm. Në çdo shtëpi që kam hyrë, mikpritja është një niveli jashtëzakonisht jo të shëndosh, po të bukur. Imagjino, jetojnë në një zonë të harruar dhe mund të rrinë edhe 2 muaj pa dalë kur është pjesa dimrit që jezë dëbora dhe janë aqë të dashur, jemi njërës shumë të mirë në thelb, seriosisht. Këtë ma dha mundësi fshatrat e Shqipëris për ta prekur, po. Mendon se më shumë interes në fakt për të ditur më shumë rreth fshatrave shqiptare, kanë më shumë interes njerëzit e qyteteve, si që janë njerëzit e Tiranës, Durrësit, apo në fakt janë ata njerëz që kanë emigruar nga Shqipëria? Një nga pjesët kryesore që synohet që të preket edhe të përcillet është fakti që të kthehen. Për shembull, në Peshtan, në fshatin Peshtan, të cilin
është transmetuar në top. Interesant është se si u zhvillua dhe u bë ky fshat. U bë ura si fillim, pas urës u bë rruga, pas rrugës u ndërtua një shtëpi. Fjala shqiptare, shirushi, rushin dhe piqu, erdhën njerëzit e parë nga Tirana, tek shtëpia parë, e cila qëndron e hapur për turistët, dhe erdhi fshatari i dytë, nga Tirana po prapë. Pra, çfarë synohet? Synohet që të kthehen të gjithë ata që mund ta kenë harruar fshatin. Unë fshatrat shqiptare, fshatrat po zhvillohen dhe po zhvillohen në mënyrën më të mirë të mundshme. Klima pasaj që është e pakrahasueshme. Unë që jam zbukuruar, të tjerë që më thonë duam të shkojmë në fshat. Lumë si ti që je në fshat. Po. Ilnisa, përveç programit televiziv që ti tashmë po bën, ti gjithashtu je edhe një shkrimtare shumë e mirë dhe njerëzit ndoshta nuk e dinë për çdo gjë që ti transmeton në televizion, është shkruar nga vetë ti. Gjithashtu ke bërë edhe libra. Doja të dija më shumë rreth rrugtimit tënd si shkrimtare. Në fakt Se edhe mbesa detyrohet po, të ndjek pak. Unë kam mbaruar edhe për pikturë, për gjithë ato që ndoshta nuk e dinë, dhe rrugtimi im i gjithë jetës artistike ka nisur me ngjyrat. I dua shumë ngjyrat. Dukesh. Pas një faleminderit. Pas ngjyrave filluan librat. Dhe kështu pa pritur kuptova, hapa një dritare brenda vetes time, të cilën perden ja hoqa me shumë delikates dhe kuptova që mundesha të shkruaja. Dhe është nuk jetoj dot pa shkruar. Gjithçka mund të bëj, po në momentin që nuk shkruaj, nuk ndihem unë. E mban mend veprën tënde të parë dhe si quaj? Vepra ime e parë ishte libri i parë që botova shumë vite përpara, kam qenë 17 vjeçë dhe kam nisur fill pasi kam lexuar, mund ta them këtë, libri i parë që kam lexuar 13 vjeçë ka qenë Harku i Triumfit i Remark. Dhe e mbaj mend si sot, aso kohë kishte edhe një emision në radio që e Klani Natës dhe un flija von, isha fëmijë dhe mbuluesha me një organ pasi dëgjoja emisionin dhe më vinte një muz, shpletoja, hapja librin e Remarkut, rrokullisesha rreth personazheve Ravik Joan dhe nuk e di sepse ndërtova një skem dhe fillova të strukturoja personazhet e para. Kështu lindi pastaj çdo gjë. Pasi i dhash një formë personazheve të para, pa pritur fillova të bëja poezi. Ese, tregime dhe u dhash jetë gjithçka ajo që më rrethon. Librin tënd të parë ke botuar në kur ishe në moshën 2005. Në 2005, 18 vjeçë. Isha në lice artistike së kohë, po. Nuk prisja që edhe të rritëroj, të thoshte, i cili e pati surpriz pjesën e librit, nuk i thash kur që unë përshkruaja. Thjesht i shkon librin në shtëpi dhe thot, kush ka bërë të librin e Ilnisa? Dhe pas i e takoj më vonë, më thot mua, nëse ti do t'ulesh dhe do të shkruash, do të jesh mi gjeni letrave shqipe, kjo ishte too much. Mendoj se duhet të jesh prekur shumë edhe do ta mbash vath në vesh këtë fjali. Nuk ka pak ditë që ju në fakt ju ka ndodhur dhe një ngjarje shumë e rëndë, edhe nuk dua që të prekësh. Teta Sadie dua ta quaj, është larguar nga jeta, një njerëz mrekullueshëm për të gjithë popullin shqiptar. Çfarë marrëdhënies kishit ju? Ai ishte gjysma e dritërorit. Asgjë nuk bëheshën nëse nuk do ishte Sadia aty. Është si marrëdhënia ka qenë ngushtë e jotja e lidhur me pasionin tënd. Ai ishte pasioni dritërorit në të gjitha senset e kuptimit. Ishte redaktori i tij, ishte gruaja, shoqja, bashkëbiseduesja. Ishte gjithçka. Mikë e zemrës, do shta tamam, si që njerëzit e thonë gjysma ime. Gjysma ime, ata ishin të pandarë. Dhe mendoj që tashmë të martuar si kundër një jetën reale, tashmë një jetën tjetër janë bashkë dhe janë të lumtur. Edhe ne jemi të lumtur në qofë se mund të themi kështu për faktin që Teta Sadia dhe dritëroj të dy kanë lënë vepra shumë të bukura dhe... Veprat dhe vazhdimësia gjeneve tyre vazhdon me Tanin dhe me Elonën. Dhe me Ilnisën. Po, dhe me Ilnisën. Ilnisa, çfarë rezervon e ardhmja për ty? Nuk e di gjesi, kam shumë frikur e mendoj, të them drejtën, seriozisht, nuk duha ta mendoj. Do vazhdosh të qëndrosh televizion? Kam shumë pasion televizionin. E vetëm ajo që mendoj, edhe përveç televizionit, është komunikimi me njerëzit, të cilën e kam jashtëzakonisht, është si një rezervuar në një fshat,
për të cilën nëse ke mundësi që të kalosh me helikopter apo me një charter, ti e shikon dhe shikon se pikën më dobët dhe thua ç'ne në gjithë të pyjsi është kjo rezervuar. E kam pikë. Më vjen shumë mirë. Shpresoj që në fakt kemi edhe pse jo edhe libra të tjera nga ty. Po, jam në proces të një libri tashmë. Me poezi. Kjo është me poezi dhe është me poezi shumë romantike dhe shas na bën vargje këngësh më vonë. Edhe mundet, ë? Jam në biseda për. Wow. Po, jam në biseda. Tanzora, po jam në biseda për me një artist njohur. Shumë të njohur, nuk dua ta përmend se kush është, po që po. E po durojm sukses Elnisa, dhe faleminderit, shumë faleminderit për intervistën. Dhe shpresoj të jesh kënaqur që erdhëm këtu. Gjithsesi me ty kënaqesh në çfarëdo lloj vendi që je. Faleminderit shumë. Kjo ishte Elnisa, e mrekullueshme me fshatrat dhe me mrekullitë e Shqipërisë. Faleminderit.